Hamdi Salihi është ai i përhershmi, suksesin e lidh me grupin Verde Blu. Shkodrani, fitues i këpucës së art në sezonin e kaluar, realizoi golin e parë në fitoren 2-0 të Tiranës ndaj Elbasanit në finalen e Superkupës dhe sipas tij ky fillim i mbar jep shpresë për një sezon në maksimum. Vjen mirë që ndodhi kështu, është ndeshja që hap sezonin. Shpresoj që ta marrojmë sezonin kështu prapë me trofe. Ditëm se kemi një ekip mirë dhe po të jemi ne gjithmonë bashkum dhe në ditë mirë jemi gjithmonë skuadra më mirë. Aventura e kryeqytetarëve në Kupën UEFA u komplikua pas disfatës 2-0 në Selman Stërmasi përballë turqëve të Kayserispor, por Bardeblut nuk janë dorëzuar. Do ikim atje me balojën ton, pastaj fusha do t'i tregojë se sa kemi shanse dhe forca. Futbollit asnjëherë si dihet, më mend Tirana shumë merr ka këto rezultate të tilla. Me shpresë Zotit besoj që çënojmë gol, pastaj t'ja lëmë Zotit ndoshta. Në Turqi, si gjithmonë ne do të shkojmë për të fituar nesër. Kayserispor Tirana luhet e njëjtën në orën 19:00.